Apo rritet para syve tanë një bres i dhunshëm dhe bullizues, apo një bres me edukat dhe vlera tjera që ne ndoshta nuk i kuptojmë? Rezultatet më kanë dalë shumë shqetësuese, afro 50% e nxënësve kanë përjetuar bullizëm dhe gjithashtu janë përfshirë në bullizëm. Kur dhuna hyn në shkolla, kush ka dështuar? Prindi, sistemi arsimor apo e gjithë shoqëria? Unë mendoj se kanë dështuar të gjithë njëkohësisht. Pse fëmijët sot po e filmojnë dhunën në vend të denoncojnë dhe të ndalojnë ata në kohë reale? Fëmijët tanë sot konsumojnë indiferencën shoqërore. A është telefoni sot arma ma e fuqishme e bullizmit modern? Mënyra me të cilën ne e përdorim, telefonin shndrohet një armë shumë e dëmshme për fëmijët tanë. Kur një nxënës kërkon ndihmë në heshtje, a dim ne të dallojmë? Praktikat thonë që shpeshherë ne nuk dim ta dallojmë. Dhe meqense nuk dim ta dallojmë, e ushqejmë atë bullizmin. Çfarë fshihet pas buzëqeshjes së një fëmie që hesht por vuan nga bullizmi? Fshihet një vuajtje shumë e madhe. Dhe ndjen që nuk shumë njerëzit ose njerëzit rreth rrotull ti nuk bashkë ndjejnë me të dhe ndjehet shumë i vetmuar. A reagojnë institucionet vetëm pasi zbulohen raste të tilla? Institucionet tona reagojnë vetëm pasi ndodh një rast tragjik dhe unë nëse do e vlerësoja me notën 4 deri te 10-a 4. Përgjigjet më të hollësishme sonte në 1+1 i jep sociologu Denis Raufi. Na ndiqni në TVM2 dhe TVM2 Sat.